Evi Minga, 10 vjeç, shkolla e Minduraku, Tiranë. Shqipëria më e mirë ku ne të vlerësojmë simbolet tona këmbëtare. Ti flamur të duam shumë. Shqipëria ka qenë e banuar që nga kohët e lashta nga epoka e gurit. Këndo. Këndo edhe ti. O flamur i kërësa. Ne shqiptarët e kemi të ardhur nga Ilirët. Gjua jonë në shumë nga gjuhët më të lashta në botë. Për flamurin e vërtet, për në sejtin ideal, hyllimin a primos. Traditat e kostumet të nga populore janë po ashtë të lashta sa e të bukura. Pasto patat, për një kohë, është heroi ynë këmbëtar. Epoka e Skënderbeut është një kohë më të lavdishme për popullin shqiptar. Skënderbeu luftoi me perandorin Osmanin për të shpëtuar Arbërinë. Ja shqiptare e për zeni nuk e lejoj të aktim në Shqipëris. Në kohë në rilindazve, u kryua alfabeti i parë Shqipë dhe u hapë shkolla e parë Shqipë. Nëntor, 1912, Ismail Qemali ngriti flamurin në Vlorë dhe shpallë pavarësinë. Gjatë luftës antifashiste në nacionale shqiptare, populli shqiptar luftoi për qëndrimin e Shqipërisë. Ne duam të mbrojmë simbolet tona këmbëtare.